Përshëndetje, faleminderit shumë për gjitha pyetjet që më shtruan qoftë në Facebook po ashtu edhe në YouTube. Më së shumti përgjigjem me pyetjeve domethënë në YouTube, për shkak që jam më aktiv, ndërsa Facebook edhe ndonjëherë domosht çoj. Tani kemi një pyetje, sa përket pyetjes, personi domosht ka shqyruar videot e mia në YouTube edhe ka vërejtur që unë fort nuk e kam shtuar URL në Adsense kur kam bërë aplikimin për një Adsense account. Tani kemi dy mënyra këtu. Njëra prej tyre quhet edhe hosted Adsense for content, që mund ta kur ta aplikon ti prej YouTube-s apo blogerit, dhe tjetra është vetëm Adsense for content që patjetër duhet ta aplikosh përmes website-it tuaj. Në këtë rast do të shkoj në dy opsione të shpjegoj për të dyja se si ta aplikoni. Tash në rastin e parë, nëse aplikojmë të zëm, kjo është njëri prej website-eve të mia. Edhe unë vërtet nuk kam nevojë të aplikoj për shkak që kam Adsense, vetëm duhet shtoj URL. Për shembull, nëse keni një Adsense account, ju kyçeni drejt në Adsense. Tani do shkoj të kyçem, që shpjegoj me radhë, domethënë gjitha që mos t'jeni confuse apo diçka tjetër. Nëse keni Adsense account, posedoni një prej tyre, atëherë klikoni në sites edhe add site. Për momentin e kam shtu këto edhe nuk mundesh me Blogger, sepse me Blogger duhet të apliku ai quhet hosted Adsense. Nëse dëshironi vetëm këtë të dytën, domethënë Adsense for content, atëherë duhet të keni personal website flas me .com, .info, .org e tjera domethënë që është e paguar ai domain. Edhe mund të vini të aplikoni këtu. Si në këtë mënyrë, shembull, në fund fare klikoni next, ju vije një kod, domethënë Google gjeneron një kod në mënyrë automatike, kopjoni atë kod dhe duhet të instaluar ai kod brenda në website-in tuaj. Sepse nëse instaloni, atëherë Google verifikon që ai website është i juaj, sepse pa pasur akses në website, atëherë nuk mund të aplikoni. Prandaj kjo është e nevojshme shumë. Opsioni i dytë është të aplikoni, domethënë ky është përmes website-it Aplikimi. Ndërsa aplikime përmes YouTube dhe blogerit, unë do t'i shpjegoj tani. Shkojmë ta zëjmë në blogger, edhe nëse keni krijuar një blogger, shumë herë bloggerët e ri që posa janë krijuar nuk mund të aplikosh për Adsense, por duhet ai blogger që ti ke disa muaj para që ti të aplikosh. Domethënë do të postosh kohë pas kohe që ai blogger të arrijë kohën që të aplikosh. Ku mund ta desh këtë? Ti e ke shumë tjerë, domethënë nëse klikon në earnings, në këtë rast është pranuar, po të shkoj në një blogger tjetër që nuk është e pranuar për momentin. Okej, se kam disa prej tyre, shkoj këtu general information. Nëse klikojmë në dollarin këtu, atëherë më shfaqet domethënë me ngjyrë orange këtu, siç thot sign up for Adsense. Nëse keni prap Adsense account, nevojitet vetëm lidhja Adsense-it e bloggerit me Adsense. Edhe ky lloj Adsense quhet edhe hosted Adsense, që mundesh me aplikuar përmes bloggerit. Ende nuk kam shkuar në YouTube, do të shkoj edhe në YouTube të shpjegoj se si bëhet ajo, por në këtë moment po shkoj me radhë, domethënë spori kam shpjeguar sa përket aplikimit për një Adsense for content që duhet të aplikuar prej website-it. Pjesa e dytë është hosted Adsense që unë domethënë aplikoj për momentin nga bloggeri, edhe vetëm klikon në sign up. Pastaj të pyet domethënë ku është ai bloggeri, për momentin nëse ke Adsense, atëherë klikon në Adsense-in që ju posedoni. Siç e shihni domethënë bloggeri vetëm shfaqet URL-in në mënyrë automatike dhe në fund shtypet ky butoni domethënë accept association apo prano lidhjen e blogut me Adsense-in tuaj. Kur bëhet lidhja, çfarë do që ai blog gjeneron apo so klikime gjeneron, atë në mënyrë automatike shfaqen brenda në Adsense-in tuaj që ju posedoni. Nëse vërtet nuk do kesh Adsense, atëherë do të shkoja drejt tek formulari, sepse kur klikon atë lidhjen e bloggerit, atëherë shfaqet formulari sepse nuk keni Adsense dhe në mënyrë automatike dërgon tek ajo page, për shkak që Google e din domethënë se ajo llogari a ka Adsense apo nuk ka fare. Nëse ju pra të çon në page ku ti duhet shkruash emrin, mbiemrin, disa dhëna tuaja të adresës, edhe në fund fare domethënë shtyp submit për aplikim. Ajo ndryshe domethënë është lidhja, ndryshe është aplikimi. Lidhja është vetëm kur ti veç posedon Adsense account dhe lidh atë me website të tjera,
Ndërsa aplikimi është tjetër kur ti nuk posedon edhe duhet aplikimi prej fillimi. Kjo është dhe me thonë që unë mund ta lidhi tani për moment. Shembull, bëhet lidhja, pas lidhje thot redirect, kthehemi dhe me thonë tek blogeri që ju keni, shkojmë kështu në kësi mënyrë, edhe tani dhe më thonë të shkoj redirect, si që sheni dhe më thonë congratulation, urime, blogeri është kriju, tani për moment mund shkoni edhe të instaloni kësi widget dhe më thonë. E zgjidhni opcionin se cili dëshironi, unë po dua këtë, edhe si në kësi mënyrë dhe më thonë klikojmë në save settings, edhe gjithë shka në regull. Nëse shkojmë në layout, atëherë vetëm doja bëj një reload, edhe shiqojmë dhe më thonë që reklamat janë të instaluara. Se në këtë rast, dhe më reklamat shfaqe në mënyrë automatike të instaluar ato. Kjo është aplikimi prej blogerit. Tani do shkojmë në YouTube dhe të aplikojmë edhe prej YouTube. Ok, spori do shkojmë në logout, edhe do të kyqem një llogari tjetër. Tani pasi që jemi kyqur në llogari, shkojmë këtu edhe klikojmë në YouTube, apo mund të shkojmë drejt për drejt në YouTube. Pastaj klikojmë tek ikonja jonë dhe shkojmë në Create Studio ose Creator Studio. Për të ndryshu, kjo është të kollajshme, nëse keni versionin e ri të kjo është studio, po ajo është tjetra beta, dhe më thonë studio beta, nëse keni studio beta është të kollajshme, ta zëm jemi për momentin në studio beta, edhe si du të ndryshoj këtë, opcioni është të kollajshëm. Për momentin vetëm vënëm pak në page load, për shkak që ok, shkojmë në settings, edhe Creative Studio Classic, dëshirojmë ta bëjmë atë. Ok, me kësi mënyre, save. Në të vërtetë shkojmë në YouTube për rap. Atëherë, ta shfoqet dhe mund Creative Studio në vend të betas. Mund shkojnë në channels. Kjo është aplikimi përmes YouTube. Nëse vërtet shteti nuk i shfoqet monetize, atëherë mund të jetë për shkak shtetit. Disa shtete duket se YouTube, dhe me thonë, ende nuk i pranon, prandaj mund të ndryshoni shtetin në advance, nuk është problem edhe shkoni ndryshoni dhe më edhe shtetin atje. Pasi që ndryshoni shtetin, shfoqet kjo monetize, klikoni në enable, edhe thot më thonë që duhet i keni patjetër 4000 orë shikueshmëri brenda 12 muajve, po ashtu edhe 1000 subscriber për të pranuar dhe më në channelin YouTube. Tani, disa kam probleme dhe di që këto pyetje do të më shtruan që kam aplikuar, por është vonuar jashtë për një shumë dhe nuk po e aprovon apo diçka tjetër. Problemi është vetëm në 3 pika është. Njëra është në titullin dhe përshkrimin, dhe më thonë, e videove që ju të nivo. Mund të jetë bëni fjali që është jashtë rregullave të YouTube-s, edhe dhe më thonë, sistemi bot që kanë këta YouTube e monitoron dhe më thonë kanalin, nëse të sheh që këto fjali janë përdor, atëherë mundet në mënyrë automatike ta bëj disable apo dhe mos ta pranoj atë channel vetëm për shkak të tyre. Pjesa e dytë është në tags. Kur ju ngarkoni videot në tags, atëherë mund shfoqet edhe ajo. Edhe ato do më shiquar. Edhe e treta është nëse vërtet keni ndonjë video, qoftë fotografi, MP3 apo diçka tjetër brenda videos që nuk është e juaja dhe është shfoqur third party image apo edhe copyright. Këtë rast, do të thonë, YouTube pa i bërë ndryshime, atëherë nuk do të pranohet. Në disa raste munden disa video të largoni prej online në offline derisa të kryhet kjo, ose nëse keni ndonjë copyright apo qoftë edhe flagged videos, edhe ato do më mundë me diku. Pasi që kryhet ky proces, atëherë kemi prap dy mënyra të aplikimit të Adsense-it për YouTube-s. Njëra është bëjmë vetëm lidhjen nëse prap po flas keni Adsense account gatshme. Nëse nuk keni, atëherë duhet aplikim. Prandaj mu do të më ndërgoj në dy prej tyne. Mund ta lidhni nëse një YouTube account e keni tjetër me tjetër email, ndërsa Adsense e keni me tjetër email, prapse prap mund ta lidhni. Po ashtu, nëse Adsense account edhe YouTube account është me tjetër email, atëherë po ashtu mund ta lidhni edhe me atë. Keni mundësi të ndryshme të mund të veprani. Ok, shkojmë në start. Për moment të zëmë se pajtohemi me gjitha këto regula, se si duket edhe shtetin e kam gabim atje.
Ok, selektujmë gjithën edhe accept. Unë në shtetin vërtet se kam ndryshuar, po kjo është më shumë një testim sepse nuk ka rëndësi ky kanal për mua që të aplikoj apo diçka tjetër. Ok, YouTube Partner Program Terms Accepted. Jem pranuar, tani duhet sign up për Adsense, ta regjistrojmë një Adsense të ri apo vetëm ta bëjmë lidhjen. Start. Tani next. Tani nëse posedoni me të njëjtin email llogarinë, atëherë futi email adresën dhe passwordin e njëjtë. Nëse jo, atëherë mund të aplikojnë me një tjetër. Ja, unë shkoj ta zëm këtu kam një Adsense tjetër, edhe vetëm shkoj next. Dhe kam bërë diçka automatike që mos ta shkruaj passwordin prap. Tani për momentin URL i channelit shfaqet në mënyrë automatike. Domethënë YouTube channel ishte në një channel tjetër, ndërsa Adsense është në një channel tjetër, edhe vetëm bëj lidhjen. Ja, accept association edhe domethënë bëj lidhjen. Pas lidhjes shfaqet në një mënyrë sikur Blogger hosted, edhe klikojmë në redirect edhe dërgon drejt në atë YouTube channel ku edhe tregon që lidhja është bërë me sukses. Domethënë, tani nëse klikojmë në Adsense account mund të shiqojmë edhe me cilën llogari është lidhur. Nëse nuk e dini, atëherë është e kollajshme. Të zëm se shtypëm këtë. Edhe tregon domosdoshmë numri publisher ID. Secila Adsense account është si numër identifikimi i asoj llogarie, ku shpjegon kthjor domethënë numrin personal të asoj llogarie që është i lidhur. Tani nëse shkon ju në Adsense account, domethënë nëse shkoni në Adsense accountin tuaj, edhe klikoni në account information, e shihni atje që publisher ID PUB apo publisher ID shfaqet me njëjtin numër siç e keni edhe në YouTube. Atë tregon që ai Adsense account është i lidhur me këtë YouTube channel. Domthonë e dini kthjor se cili account YouTube është i lidhur me cilin Adsense. Këtu varet vetëm nëse posedoni më shumë se një Adsense, atëherë nëse dëshironi vetë ta dini, ky është ai variacioni. Shkojmë back. Tani set monetization preferences, domethënë zgjedh mënyrën apo e reklamat që shfaqen në YouTube channels apo në videot tuaja. Këtë rast unë nuk do i largoj asnjërin prej tyre, sepse secila prej tyre janë njerëz që mira që janë profitabile. Klikojmë në save. Tani siç e shihni, domethënë watch hours in previous 12 months is 3 hours. Për momentin vetëm sa gjëja kam aplikuar, duhet patjetër të pres që të bëhen këtu. Për momentin që të shiqojë nëse ky channel azem ai plotson gjitha kushtet, atëherë do shkoj në video manager. Shumë herë ai programi domethënë Tube atë më kanë ndihmuar sepse në mënyrë automatike më ka treguar se cilat video prej tyre kanë disa fjali që nuk janë apo i thyen rregullat të YouTube-s. I kam larguar ato edhe më besoni që kanali domethënë është pranuar më një herë. Pa ato flas gjithmonë kur i arrin 4000 orë dhe 1k subscriber patjetër. Tani këtu janë ato disa prej videove që i kam ngarkuar tani. Ky është vetëm kanal për testim. Edhe këtu janë ato mënyrat domethënë të aplikimit. Pra, kemi hosted Adsense nga YouTube dhe Blogeri apo blogger.com. Poshtë kemi edhe Adsense for Content që duhet aplikuar nga websiti juaj. Opsionin e parë ju shpjegova se si konektohet apo aplikohet përmes websajtit, apo edhe keni dy mënyra, aplikimi nëse s'keni Adsense account, po edhe lidhja e websajtit tuaj apo shtimi e një website URL, sepse ju mund ta zëm se mund të dizajnoni 10 websajte, dhe nuk ka nevojë se secilin website të riaplikoni, pasi që vetëm keni Adsense account, edhe me rregulla Adsense domethënë nuk mund me kriju më shumë se një Adsense account në emrin, mbiemrin dhe adresën tuaj. Nëse u gjen që vërtet keni krijuar më shumë se një, atëherë në mënyrë automatike ose duhet të largohet, shlyhet njëra prej tyre, apo dhe mund t'ju suspendoj njërin prej tyre, që t'u lej vetëm një. Mënyra që unë kam zgjedhur që mundesh me kriju më shumë se një Adsense account është duke, po këtë e përdori domosdoshmë anglisht këtë metodë, duke krijuar emra të ndryshëm, me adresa të ndryshme, ku pinin e verifikoj vetë, pini arrin pasi që një shumë të hollave domosdoshmë Adsense e kene 10 pound, atëherë arrin kjo.
Edhe pas verifikimit futet gjirologaria. Gjirologarin e kam kam disa gjirologari brenda një banke, ta zëm në LB Bank në Kosovë, nëse njërë për tyre keni disa llogari, sepse mund të krijoni brenda një banke disa llogari të ndryshme, ato mund të jetë prej debit card apo saving card apo diçka tjetër, domthonë mund të keni llogari ndryshme. Unë secilin Adsense kam shtuar nga një llogari brenda asoj banke, edhe thonat vijnë, domethënë të njëjtin emër gjithë ato. Pra, kur shkon te pagesa Adsense, duhet shtuhet dhonat tuaja personale, sakta, me llogarinë bankore që ju posedoni, ndërsa kur vihet në aplikimin Adsense account, atëherë mund të shtoni domthonë domain name apo emra të ndryshëm, edhe pse nuk e tregoni emrin tuaj personal. Kjo është gjitha opsioni, besoj që kam përfshit gjitha ato pyetjet që shumë herë më bëhen sa përket channel në YouTube. Po nëse keni prapë pyetje tjera, atëherë mund t'i shtoni poshtë videos, më së shumti përgjigjem YouTube, shkak që jam edhe më aktiv në YouTube. Më vjen shumë keq nëse ndonjëherë nuk ka ndodhur kjo. Për shkak që kam qenë të ngarkuar qoftë edhe me dezajne të tjera apo me projekte të tjera që bëj online. Faleminderit edhe një herë dhe shimin në video të tjera. Mund ta shpërndoni këtë video, do t'i ndihmoj edhe të tjerëve, po ashtu edhe nëse bëni subscribe dhe shtypni këtë notification bell, atëherë çdo video që ne ngarkojmë një mesazh do të vijë nga YouTube, që t'ju tregoj juve sepse një video e re është ngarkuar në YouTube channel që ne posedojmë. Faleminderit shumë.